Tani, do, do atë anisim së bashku fillimisht të zonjani, ka për gjithë shikuesit që mund të mos jenë fare në djenit të kësaj qështje, që Rumania ka një pjesës toke në detin njën, afer breg detit të Sarandës dhe tash më pretendon rikëtimin e saj, si qëndron e vërteta. Tani sim që nga fillimi, ja ka dhuruar mbreti zokë, Atere, dhurimi i kësaj prone e, Jorgës, profesor Jorgës, me një vendim të mbretit zokë, naturisht ka ardhur si një rezultat i kontributit të jasakon shumë të ti në qështin shqiptare, e, përshirë këtu edhe të atët komunitetit e, apo diasporës shqiptare të Rumanisë, edhe të shtetit Rumanë për shtetin e, e sa po kryuar apo të në momentin e shpallës së pambarësis qeveria rumune do tjetë ajo që do tjapi, po themi, një kontribut jo të vogël të paktën financiar për, esur, për të ecur, për tjetuar kjo qeveria për koshme në vlorë e Ismail Qemalit. Gjisesi, Nikola Jorga ka qënë një personaj i jash shumë i botës shkencore të shekullit kaluar, por për vëndin e tia i ka qënë edhe një piesë e politikës ati vëndi, do të thotë dikush me, e, me një kontribut jotë vogël. Në momentin që mbreti zokë vendosë për t'i dhuruar uh, diçka po themi një copë stok në qytetin e vogull të Sarandës të asaj kohë, naturisht kanë qënë të gjitha këto arsye që unë thash, e, gjetja apo publikimi i dokumenteve që këshin bënin me historinë Shqipërisë, dimesa që a i do t'japi delegacioneve shqiptare në konferencen e pachës së Parisit e, për të mbrojtur që është tonë apo të rësinë tonë, toksore, e, e ka qua në këtë përfundim që jorga duhet të shpërbluer, duhet i thënë një falimderit e madhe për gjithë gjithë shka i kishtë të bërë për neve.